Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, John Roth, ka mirëpritur deklaratën e Bashkimit Evropian për dialogun në mes të Kosovës dhe Serbisë. Roth ka thënë se kjo është një thirrje e qartë e BE-s që Kosova dhe Serbia të angazhohen në dialog në mënyrë konstruktive, me mirëbesim. Deklarata në emër të shteteve anëtare të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, një thirrje e qartë kristale e BE-s drejtuar Kosovës dhe Serbisë që të angazhohen në mënyrë konstruktive dhe me mirëbesim, ka shkruar në Twitter. Bashkimi Evropian ka dalë me një komunikat të gjatë rreth kërkesave dhe pritjeve që ajo ka prej kryeministit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Sipas komunikatës të lëshuar sot, si Kosova dhe Serbia, po rrezikojnë të humbasin mundësinë për të përparuar në rrugën e tyre europiane.